Shëndeti mendor është po aq i rëndësishëm sa edhe shëndeti fizik. Studime të ndryshme në kohët e fundit tregojnë se çrregullimet e ndryshme psikologjike, si ankthi, depresioni, çrregullimet bipolare shoqërohen me mungesa të vitaminave, të mineraleve dhe të elementëve të ndryshëm. Pikërisht për këtë ne jemi sot me Indritin për t'ju treguar më detajisht se cilat janë disa nga vitaminat dhe nutrientët e ndryshëm që ju mungojnë ose janë deficient të gjithë individët që kanë probleme të ndryshme me çrregullimet psikologjike, qoftë ata që vuajnë nga ankthi, nga depresioni, nga çrregullimet bipolare, skizofrenia e të tjera me radhë. E para sigurisht që është niacina. Sipas mjekut Abraham Hofer, që njihet ndryshe edhe si një mjek ortomolekular, vitamina B3 duket që është vitamina më e rëndësishme në grupin ose në klasën apo në kompleksin e vitaminave të tjera që i përkasin pjesës së vitaminës B. Dhe gjendet kryesisht tek peshku, tek gjeli i detit, tek mishi i pulës, ndërkohë që në aspektin e ushqimeve vegetariane, sepse Indriti është edhe sportist vegan, janë të fokusuar tek avokado, kikiriku ose gjalp kikiriku, e mira është t'ja dhe i bërë në shpi, sepse është më ushqyshëm, është më bio. Kemi bizele ose bishtajore, fasule, bizele dhe të kërpudhat. Edhe të kërpudhat. Ne gjithë e dim që 60% e trurit tonë është ndërtuar nga yndyra dhe pikërisht për këtë arsye duhet të marrim sasira të mjaftueshme të omega-3-shit në mënyrë që të furnizojmë trurin tonë me yndyrë. Dim që omega-3-shi është i përqendruar kryesisht në produktet e detit, siç është peshku, mund ta marrim në formën e vajit të mëlçisë të merlucit, por gjithashtu e kemi edhe në pjesën e farave. Po, bimor. Atëherë farat e linit dhe chia, sidomos farat e linit kanë shumë omega 3, 3, 6, 9 kanë kompleksin omega është. Dhe gjithashtu produktet ose sallatat jeshile. Jeshile sa më errët gjithmonë synojmë tek të egrat. Në këtë rast burdollaku është nga më i pasur me omega 3. Më i pasur me omega 3. Pra është ajo bima e egër e cila ka një ngjyrë jeshile. Jeshile me kërcel të trash dhe gjethe shumë të vogla. Dhe mund të konsumohet edhe në formën e sallatës. Ndërkohë në anën tjetër kemi vitaminën B6 së bashku me hekurin, sepse në bazë të disa studimeve është parë që të gjithë individët të cilët përjetonin ankthin dhe depresioni kishin nivele të ulta të serotoninës. Dhe janë pikërisht vitamina B6 dhe hekuri që luajnë rolin e një kofaktori, pra që ndihmojnë në sintetizimin apo në prodhimin e serotoninës. Vitamina B6 është e përqendruar tek qumshti dhe tek veza, ndërsa në kategorinë e ushqimeve vegetariane. Atëherë patate e ëmbël, spinaq edhe karrota. Pra këtu mbizotron ajo ngjyra e beta karotenit që është ngjyra portokalli. Ndërkohë neve e dim sepse jemi rritur gjithkohën me idenë e konsumimit të lëngut që është shumë i pasur me hekur, lëngu i cili ndërtohet me pangjarin e kuq, me karrotën dhe me mollën, prandaj një ndër ushqimet lëngu jetës, një ndër ushqimet që është i pasur me hekur është pangjari, pastaj kemi fasulet ose gjithmonë llojet e bishtajoreve, kemi hithrën, thjerzat, përsëri te kategoria bishtajoreve, spinaqin nuk do të mungojë asnjëherë, hithra gjithmonë e egër në formë çaji. Mund ta konsumojmë spirulina algedetit shumë e pasur me një dendësi nutrientësh, ndërtohet edhe hekur më shumë se sa mishi dhe pothuajse më shumë se gjithë produktet e tjera. Sigurisht që kemi dhe vitaminën C e cila shërben për të përthithur më lehtësisht fruta perime hekurin. Pa mas. Përveç kësaj ne kemi këtu afër një çaj të ndërtuar nga lëkurat e bananës. Nuk kemi pse hedhim lëkurat sepse kanë antioksidant, kanë magnezium. Edhe gjithashtu, kur i konsumojmë në formë çaj, dhe më thonë mjafton një banane ose dy, ta presim pasi i kemi larë mirë. Gjithmonë pasi i kemi larë mirë. Ta presim në forma të vogla, në copa të vogla, dhe mund ta zjejmë për rreth 10 minuta. E konsumojmë para gjumit. Sepse sekreton melatoninën dhe serotoninën, hormonet e gjumit. Përveç kësaj, për të pasur një shëndet mental, të mirë, është e rëndësishme edhe të bësh afirmime pozitive apo të flasësh vetpohime, sepse bëhet fjalë jo vetëm për trurin, shëndetin mendor, po gjithmonë edhe mendja, mendimet.
gjithmonë pohime pozitive vetes, domthonë aty ku ne duam të shkojmë ose çka duam të jemi, duhet ta pohojmë gjatë gjithë kohës dhe të jemi atë lloj gjendje emocionale dhe mendore. Dhe për të qetësuar pastaj veten tonë, sigurisht që është e rëndësishme të meditojmë. Kështu që ne do të zhvendosemi bashkë me Indritin në këndin e meditimit dhe do t'ju tregojmë me detaje se si duhet të meditojmë në mënyrën e duhur. Teknika bazike dhe shumë funksionale. Shkojmë së bashku. Patjetër. Kemi në këndin e meditimit, ne do bëjmë një improvizim, në fakt, vetëm për t'ju treguar se si duhet të meditojmë në mënyrën e duhur. Ka shumë lloje meditimi? Ka shumë lloje meditimi, meditimi bazik është ai meditimi që të largoj mendimet negative, mendimet që na sjellin ankth, mendimet që janë të këqija për shëndetin mendor, atëherë dhe të sjellim në mendje mendimet pozitive, atë çka duam të jemi dhe atë çka kërkojmë të kemi. Si duhet të qëndroj? Jam atëherë e mira është të duhet të jemi mbështetur. Po, të bëjmë kam kryq gjithmonë, siç është qëndrimi në yoga ose në meditim tradicional. Pa? Mund të bëhet dështrirë, domethënë mund të shtrim, mund ta bëjmë kur të jemi duke fjetur ose në divan. Atëherë un preferoj këndin gjithmonë kam kryq, këndin ulur. Atëherë 6 frymarrje të thella, gjithmonë të përqendruara dhe të vëmendshme. Gjithmonë 6 frymarrje të thella, me sy të mbyllur gjithmonë dhe marrim frymë hund gjithmonë dhe me abdominale. Provojmë. Shlirojmë me frymarrje me gojën. Shumë avash, e përqendruar e me vëmendshme. Atëherë minimumi 6 frymarrje të lira në qetësi, mund ta shoqëroj me muzikë. Në qetësi, lobi frontal merr oksigjen. 6 të tilla. 6 të tilla si fillim dhe më pas kjo do vazhdoj gjatë gjithë kohës meditimit, por do përqendrohemi tek pohimet, tek vetë sugjerimet. Atëherë, shumë e thjesht. Në 60% kohës, 70% kohës kemi të njëjtat mendime që kemi pasur me dje. Prandaj kemi vetë të njëjtat rezultate. Edhe të njëjtat rezultate. Që të kemi rezultate ndryshme duhet bëjmë diçka ndryshe. Atëherë, të mos mendojmë gjithmonë me limitet, me paradigma dhe me programin e së shkuarës, sepse shëndeti mendor varet shumë nga mendja, nga mendimet. Mendimet lidhen me një emocion, të një objekti, të një personi, të një ndodhje. Atëherë, duke ndryshuar atë që ne kërkojmë, nuk përqendrohemi tek ato anë që na kanë lënë diçka negative. Mund të mendojmë për shembull një lule ose diçka të bukur ose të themi mund të mendojmë aty ku ne duhet ikim. Jam e mirë, jam mirë nga shëndetësore, jam e shëndetshme, jam e qetë, pra jo nuk kam ankth, po jam e qetë, jam në gjendje të mirë shëndetësore, edhe gjithmonë duke menduar veten kur jemi shëndetshëm, kur jemi mirë, kur ikim diku me pushime që jemi relax, duke u konfrontuar me persona dhe duke qenë qetë me ato persona, gjithmonë përfitirimi dhe imagjinata është një nga armët tona më të forta, shëndeti mendor. Pra gjithkohë që ne kemi sytë të mbyllur, duhet të përqendrohemi në një lloj mendime pozitive. Mendimi pozitiv. Dhe sa duhet të qëndrojmë kështu i ndrit? Duhet të qëndrojmë, e mira është deri në gjendje që ne të arrijmë, unë them, më pëlqen të them të arrijmë forcën elektromagnetike, forcën magnetike të zemrës, ta koordinojmë me forcën elektrike të trurit. Në momentin që ne e përfitirojmë, e imagjinojmë, dhe në momentin që arrijmë anën ndjesore, e ndjejmë, atë krijohet një emocion që unë e quaj emocioni fitimtar. Është ai momenti kur gjatë meditimit dëgjon një bëz në sfond ose dëgjon një lloj është energji, është energji. Atë kemi arritur pikën e arrim në val të tjera. Ne duhet të shohim në momentin që ne vërtet e shikojmë veten ton aty ku duam të jemi dhe shikojmë çka duam të jemi. Vetëm atëherë duhet të shohim. Dhe kur përfundon meditimi, sepse normalisht meditimi mund të zgjas me ndoshta edhe me orë të tëra, ka dhe njerëz që meditojnë me praktik, meditojnë edhe me orë derisa të arrijnë atë gjendje, të arrijnë atë gjendje që nuk është e njohur për momentin, po si më thënë, krijojmë të ardhmen. Megjithatë, për publikun që ta bëjmë sa më të thjeshtë, do të ishte më e mira fare që ata të meditonin përpara se të flinin gjumë. Përpara se të flinin gjumë, akoma më mirë, sepse gjatë gjithë gjumit përsëriten mendimet e fundit. Shumë kujdes këtu, sa zgjohemi nga gjumi ose para se më flinë gjumë, kur nuk duhet përdorim celularin ose kompjuterin. Minimumi një orë para dhe një orë pas gjumit të mos i përdorim sepse përkeqësojnë ankthin dhe shëndetin mendor, sipas studimeve të fundit.